Atëja diçka, Dasara po thoshte pak më parë që ekipi po luan kot në një farë mënyrë, duke qenë se i ka bërë 3 gola. Ekipi Çekia, domethënë se ekipi janë të dyja. Ekipi Çek është duke luajtur kot. Por ndërkohë nga ana e Shqipërisë, edhe pse kemi bërë 3 gola, mua më thon nga stadiumi që Silvinho nuk është ulur në asnjë moment fare, pra nuk e ka zënë pankinën në asnjë moment, është gjithmonë në këmbë, komunikon gjatë gjithë kohës me Cikalleshin. E ka thënë dhe në një intervist sot që kjo është ndeshja e jetës time. Dhe kaq shumë aktiv është në fush, sa që duket si kur është lojtari i 12 i komtares. Silvinho është në fush atëre. Silvinho lojtari i 12 i komtares. Po 7 minuta, jo 7-12. Gjithsesi probleme, do të thonë, me hipotetikisht, do të thonë, po të futemi në ushtri, në pojnëza, që fëse ti shikon generalin tënë që të rinë këmë, masi ushtar nuk u zonë tullet, edhe merë forcë. Edhe da djemë të tje, 11 veta, kur shikojnë trenerin e tyre, të parin e tyre që rinë këmbë dhe është vetëm duke dhënë, marin zemër edhe vetëm vrapojnë, sepse i pari tyre është në këmbë. Po u bën për shtypje edhe tifozave nga stadiumi, kjo si e lje e Silvinho. Shpend, kjo është, le themi, është karakteristike, këti si ka qenë Reja, për shumëllë? Apo dhe Debjan? Reja shpesher, ka disa trener që... Rinullur. Që rinullur. Mourinho është hibrid. Po mi, ka dhe trajnir të huaj që mund të rinullur, nuk është e që po dhe kurin këmë vetëm i nga cmonë edhe jes pizzat gjithve, së vetë karakteri. Êshtë Guardiola që jep me duar me këmë që nuk rria si moment. Ke Van Galin që profesori rinë dhe gjithmonë bënde skema ullur, sepse janë shkollat ndryshme mendime. Po këta janë po të ishte... Jo, më e mira është i është se a ishtë dirigent, këshu që... Regia... Nga aty, nga jashtë... Cholo Simeone rri është super karakter që rri gjithmonë i Atletico Madridit, rri gjithmonë këmbë, që shumë edhe agresiv, si trener, shumë sanguin. Po ky agresiviteti të për mund edhe ti kompleksoj sportistët, dhe do me thërë mua më duket që Silvinho ka mas gjithësësi. Diri gjënë, po pa e të përmërë. Që edhe ti të nga cëmus, edhe ti ta mena gjoj, desh u bë i katërt i prapë. Desh u bë goli i katërt, në fakt. Por nuk e bëm. Dërkori gjia ka...